Sëmundja e Luis Illit është të kthyer në çështjen e të gjithëve këto ditët e fundit. Artisti Rafeo se vuante nga një sëmundje e rrallë dhe nga reality show-a i u dërgua në spital. Gjithçka ndodhi që transmetimit ku moderatorja fillimisht u shpreh se artisti po dërgoi në shoqërinë e produksionit pranë spitalit në Tereza për të kryer ekzaminimet e nevojshme. Por më pas doli që analizat po bëheshin tek Shefqet Ndroqi. Gjithsesi ka një çështje më të rëndësishme se kjo, pikërisht analizat që bëri Luisi. Një nga analizat që ka dalë mbi normë është neutrofile, një shenjë që tregon disa sëmundje që vuan një person. Disa mjek që i kanë parë analizat tonë se përgjigjet nuk janë dhe aq normale. Burime për median bëjnë me dije se këngëtari mund të vuajë nga bronkiektazi, një sëmundje që prek muret e bronkeve. Trashvenat dhe mushkëria është më predispozuar për të marrë infekcion.